ta them si ta them, po po bëj bjetrat, okay? Kënë qërkulluar në internet për para për kosh, disa foto të tuat me një vajz dhe ajo vajz e ishte me karocë. Një baba. Êshtë motra ime. Êshtë motra. Po pse më njerëz jemi... Po mediat janë aq të shpifura. Për lëri mediat, se mediat thonë, Fationi u pa me filanen, për shëmbull me një femur me karocë, komentuesit. Pse më njerëz pse? Pa manë, në letë japim. Okej, okay, është motra. Fationi nuk është baba.